الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jemi këto dit që në ndajnë edhe pak me Ramazanin e bekuar. Edhe 9 dit hymë në Ramazanin e bekuar. Qyteti i Prizrenit këto dit vere në vend se të bëjnë pregatitje me ardhjën e muaj të bekuar të Ramazanit, ku e gjithë bota e gëzon këto dit për të cilat Allahu Subhanehu ve Teala pëthet Shahru Ramadan alladhi unzile fihi al-Quran, muaj Ramazanit që në këtë muaj është shpallur libri i fundit, Kurani famlart. Prizreni këto dit ballafaqohet me dallgat e cilat vetë populli nuk i ka kriju, po edhe me siguri nuk i dënë. Mirë po, i imponohet si qytet i traditës prizrenase, apo i traditës shqiptare, qytetare, apo të them një qytet i lidhjes shqiptare, e të them me plot gojen i lidhjes shqiptare, por edhe muslimane. Kështu që këto ditë, në vend se të jemi të pregatitur dhe të pregatitemi për të pritur muajin e bekuar të Ramazanit, ne do të ballafaqohemi tani këtë javën e fundit, apo ditët para Ramazanit, me një opium, me një drogë, që është edhe anti-islame, edhe anti-kombëtare, edhe anti-shqiptare. Ajo është kjo fest me të cilën rinia, po më duket se po gëzohet pa një vetdije. Ajo është ditë të nxehtat e verës, me një festival të ashtu quajtur, doku fest. Çka është kjo doku fest? Mu dok festa? E çka është kjo fest? Rinia si çdo herë, si para 50 viteve, mund të thuash, si para 100 viteve. Rinia është një sofër, që çka të i paraqesish në atë sofër, do të pranoj. Po kush do t'jetë përgjegjës me marrë këtë iniciativë, çka do të qesim në atë sofër? Ndoshta udhëheqësit e qytetit të Prizrenit, pak sa ju duket të jenë edhe krenar në këtë drejtim, sepse në qytetin e lashtë, në qytetin historik të Trojeve tona, ju duket krenari ta kenë këto ditë, këtë festival, doku fest, ditët e filmit që do të shfaqen mbi 250 filmat huj, e që të gjithë asnjë film nuk ka të bëjë për çështjen shqiptare, kombëtare, fetare, për këtë popull i cili është e në Prizren po flasë 99% musliman. Me qenë se qytetin e Prizrenit e kanë zgjedhë, por le të dinë të gjithë se qyteti i Prizrenit është qytet i 49 xhamijave. Prizreni ka pas 49, apo të thamë popullor që na që është flasim, 49 xhamija. Të stërmbushet qyteti i Prizrenit me këtë lloj biznis antinjërzor të quaj, nga se 250 filma asnjë s'ka të bëjë me jetën dhe me fenë dhe me traditën kombëtare, fetare, tradicionale tonën. Filma të huaj, të llojeve të ndryshme, ekspozohet këto ditë në qytetin e Prizrenit, në vend se të pastrojmë qytetin e Prizrenit dhe lumin e Prizrenit, lumbardhin, e të pastrojmë rrugët e qytetit, e të presim muajin e bëkuar të Ramazanit. Në këto ditë po i presim kamionat më të madhe, apo maunat më të madhe të birrave dhe pijeve alkoholike, besa edhe drogën më të madhe të krinia, me gjveshjen dhe lekuracin që po ndodh
tek rinia jon, të moshkët dhe të femrat e popullit ton. Droga në popull, alkoholi në popull, birra më të madhe, shumë gjërat e cilat bëhen kundër moralit të këti popullit ton. Atëherë të ndëruar vlazën, edhe ju motra, të ndëruar qytetarët e Prizrenit dhe rrethinës, në përgjithësi, ju çka kishit mëndu, që mos na lini të vetmuar neve hoxhallarve, të i themi këto fjalë. Mirë po, ju apajtoheni që e ardhmja e popullatës tonë, vetëm me kësi gjera të vjen, doku fest. Çka i ka sjell vitin që kaloj? Disa shlepera, apo maunat të mëdha me birra, me alkohol, droga këtu, rinia po degenerohet. Nuk po i veshët rinis një vlerë e moralit, petku i nderit dhe i karakterit, por po i veshët, më falni, po i veshët rinis një degenerim, një shkatrim i moralit, në çdo vit. E tash në kara para Ramazanit, le të mbushet qyteti i Prizrenit me alkohol, drogë, besa edhe me gjera shumë tjera që janë antimorale, kundër moralit, kundër vlerave tona që kemi kësi popull, si popull shqiptar dhe musliman, e tani qka do të bëjmë të ardhmen? Allahu Gjelle Gjelalu e shpetoft këtë popull, me qka do të pastrohet këj vend që alkoholi është në ta, dhe droga, dhe amoraliteti. Prandaj të gjithë kush po na ndëgjoni, vallahi mos harroni se asgjë është kjo apo ky festival Dokufest vetëm e vetëm për shkatrimin e vlerave të moralit të popullit ton. E lusim Allahun xhelleshanuhu, Allahu të na mbroj. Vallahi o ju kush po na ndëgjoni, mashkuj dhe femra, musliman dhe jo musliman, vallahi të gjitha këto gjëra që po ndodhin janë gjëra çoroditse për popullatën tonë. Na dim çka është filmi e ku ka vendin filmi. Mirë po, a ka një film që do të shfaqet këtu në Dokufest që i ruan vlerat e këtij popullit kombëtar dhe fetar? Çfarë i duhen këta filmat në për lumenj e në për muret e qytetit? Mirë po, kretë është këtu në pyetje biznesi me vlera të moralit të popullit. Allahi e pështoft popullin e Prizrenit në përgjithësi. Allahi e pështoft të gjithve. Po na vin ditë të Ramazanit të ardhshme, vallahi nuk dim edhe na si të i them këtij popullit. A të i them për hajër urime ditët e para të Ramazanit, apo këtë çfaqje që u bën këtë çoroditje të pas luftës, deri para pak ditëve s'dishim se si të nxjerrim, edhe prap aktuale janë këto me mbrëmjet e maturës, me alkohol, me gjërat të cilat nuk i don Allahu xhelle xhelaluhu e nuk na lejon feja jon islame. Tash edhe për fund, edhe me këtë që po ndodh me këtë Dokufestin, unë jo që këm dalë të shoh, mirë po e shoh mrenda ditës edhe prej lajmeve çfarë po ndodh. Allahu xhelle xhanuhu e shpëtof të rinin ton, të rit dhe trejat tona prej amoralitetit, edhe i pështoft prej alkoholit, edhe i pështoft prej drogës. Kush do të përgjigjet për këta? Vallahi numër një, normal, na prindet jemi që përgjigjemi numër një. Mirë po numër dy, mos harroni qeveritarët, ata të cilët lejojnë që në popullin e vetë me ndodhë këto gjëra që pëndodhin. E të gjithë jeni dëshmitar me problemet e sodit në popullatën tonë, me vjedhje, me drogë, me alkohol, me grabitje, me çfarë po ndodhin, Allah i bën ftrahmet. Për fund, ju përshëndes të gjithve, edhe ju them, Allah ju shpëtoft nga ma të këqijat, insha Allahu ta'ala, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.